Në Universitetin e Europës Juglindore në Tetov, 13% e studentëve janë shtetas kosovare. Në këtë institucion të arsimit të lartë, programet studimore janë të dizajnuara konform nevojave të tregut të punës. Universiteti Evropës Juglindore në Tetov është njëri prej institucioneve të lartë arsimore që paraqet interes të theksuar për studentët nga Kosova. 13% e studentëve të këtij universiteti janë shtetas kosovar. Në ciklin deri diplomik kemi rëmje të përpjestimit të numrit të kosovarve, por kemi rritje të numrit në studimet të ciklit 2 të masterit dhe posaçërisht doktoraturës. Pra në studimet tona të doktoraturës, dikurreth 60% janë student nga Kosova, 10% janë nga Lugina, pra e Preshevës, dhe 30% janë vetëm nga Maqedonia. Në këtë institucion të arsimit të lartë, programet studimore janë të dizajnuara konform nevojave të tregut të punës. 60% të studentëve tanë të diplomuar e gjenë vendin në institucionet publike, që nga ministrit, qeveria, parlamenti, entet, inspektoratet të ndryshme, qendra për punë sociale, institucionet të arsimit. Pikrisht në tregun kosovar jemi të njohur edhe në arsimin shqiptar. Shumë doktorantë dhe magistrantë kemi nga Kosova. Në konviktet e këtij universiteti, studentët nga Kosova kanë prioritet gjatë sistemimit. Ata janë të barabartë me studentët vendas gjatë ndarjes së bursave. Universiteti Evropës Juglindore është themeluar në vitin 2001. Aktualisht ai numëron 5 fakultete të ndara në 18 programe studimore.